Ja, ku jemi përsëri së bashku, si çdo të hanë tjetër, edhe sot kemi femra, gra, me cilat do të bashkëbisedoj në minutat në vazhdim. Fillimisht po lidhemi drejt për së drejti me Zojën Zyrafete Shala, e cila në pamundësi për të qenë këtu fizikisht në studio, është lidhur me neve përmes platformës virtuale. Tani, ajo është kryetare e klubit letrar dhe Rada, do të bashkëbisedoj me të rreth klubit, po gjithsesi edhe do të njihemi pak më shumë me Zojën Zyrafete. Zoja Zyrafete, përshëndetje nga Studio 410. Përshëndetje juve. Përshëndetje, është kënaqësi t'ju kemi në studio, ani pse virtualisht, gjithsesi do të flasim sot pak për juve, po do të ndalemi gjithashtu edhe te klubi Derota. Faleminderit për ftesën. Na trego pak për veten fillimisht, e më pas po kalojmë te klubi. Paj, për veten, ka të them, ju e tregua që jam kryetare e klubit letrar Derada, për ndryshe jam e diplomuar në letërsi Shqipe, ku kam përfundua dhe studimet master, jam nën e dy fëmijëve, jam nën vetushqyse, sepse bashkëshorti im ka ndruar jetë 10 vite më parë, ka qenë mjek psikiatër, dhe gjithë së kohë e më është dashtur të bëj luftë me veten, me jetën, me vështirësit, me sfidat që ajo më ka ofru, po për kundër të gjithave kam arrit të gjej rrugën time në jetë edhe të gjej një qetësi shpirtërore që më ka ofruar letërsia krahas fëmijëve të mi. Në këtë rast, pambarësisht parasysh gjitha këtyre sfidave, ju gjithsesi keni gjetur edhe kohë edhe vullnet për të hapur edhe klubin. Po, në fakt, klubi ka qenë i themeluar, është një klub, mund të them që është i dyti për nga vjetërsia, dhe në thotë kur është themeluar, i dyti në Kosovë. Para klubi tonë ka qenë klubi Gjon Niko Kazazi i Gjakovës, dhe klubi Derata është themeluar qysh në vitin 1970, por nuk ka reshtur së punuar i gjatë tërë kohës, të thotë në bitë gjysë më shekulli, ndërsa unë e kam marru dhe heqen e ti që nga viti 2018. Dhe letërsia përveç se studimet ka qenë edhe pasioni juaj që një kohë? Po, në fakt, unë kam bashkëtuar me librin në vazhdimësi, dhe në të tërë jetën time, kam qenë në kontakt me letërsinë dhe mund të them që ajo më ka ndihmuar shumë në jetë, leximi libra, përjetimi i personazheve, sfidave që ata kanë kaluar, vetë letërsia si një produkt i shpirtëror i një autori, më ka ndihmuar shumë që edhe unë të ballafaqohem më lehtë me sfidat në jetë. Ndaj përveç udhëheqjes të klubit dhe punës që e bëj, unë edhe merrem me kritikë letrare. Nuk mund të them që jam kush e di çfarë kritike letrare, por herë pas here botoj vështrime, analiza mbi veprat caktuara që natyrisht ato që mua më pëlqejnë më shumë. Më herët e përmendet që gjatë këti 10 vjetori, juve është dashur të gjindeni në mënyrat nga më të ndryshme, por gjithashtu e përmendet që edhe leximi ka qenë një prej këtyre pjesëve të cilat ju kanë ndihmuar, po themi, që tri më këmbeni. Po dëgjohemi? Pjesën e fundit nuk e dëgjova, lutem. Ma përsërit edhe një herë. Më herët e përmendet që gjatë këti 10 vjetori keni pasur sfidat ndryshme, jeni munduar që të gjeni jo vetëm vetëm, po edhe të adilni mban me gjitha sfida, po gjithashtu leximi është ai që ju ka ndihmuar shumë në këtë pjesë. Çfarë keni lexuar? Çfarë kanë qenë, cilat kanë qenë ato leximet që ndoshta ju kanë ndihmuar që të vazhdoni përpara dhe kokën lart? Paj, nuk mund të them për një vej, për 2, 3 ose një autor që mund të them që e ka atë, mund të ketë atë meritën që mua më kanë zirë nga një, si të them, nga një rënje që e kisha, që është shumë normale për ato raste. Po, leximi i vazhdueshëm, po them, unë zakonisht lexoj letërsi elitare për piqë, për autor të huaj, po dhe nga autorët tanë ata që janë më të suksesshëm, nga se leximi i gjatë ta krijon, ta kultivon edhe një shije estetike që
Vetëve ti u të vjen ai refuzimi për ato vepra të cilat nuk e arrin atë realizimin estetik që e kërkon një lexuesi i përgatitur. Prandaj kur të lexosh veprat e autorëve të cilat janë marrë me problemet universale të njerëzimit, do të thotë me të gjitha ato situatat për jetimet e thella që njeriu i ndesh gjatë jetës dhe kur e sheh jetën nga këndvështrime të ndryshme, sidomos të atyre njerëzve që kanë lënë gjurmë në historitë njerëzimit, atëherë do e mos që do të marrësh diçka prej tyre edhe do të shohësh jetën në një mënyrë tjetër. Është shumë normale dhe e them, shpesh herë në rastet të tilla që sado që unë ja kam dalë që të ngrihem sërish pas një rënje, mendoj që një pjesë e imja asnjëherë nuk ka arritur të ringjallet dhe ta shijoj jetën ashtu si më parë. Po ndoshta kjo është edhe pikrisht është ai mekanizmi mbrojtës që ne e krijojmë për të qenë përgatitur me gjithçka që na ofron jeta. Sot është e hanë dhe zakonisht do të hanë thrasim gra, flasim me gratë në përgjithësi. Si mendon se do të ndihmon të leximin ndoshta edhe një grua tjetër? Çfarë do të qoftë situate që mund të jetë ajo? Unë ju preferoj të gjithë leximin, sepse me të vërtetë leximi është një terapi në vete. Është një terapi në vete, mendoj që nuk më ka ndihmuar vetëm mua, po dhe shumë njerëzve të tjerë. Është shumë e dhimbshme pse te ne nuk praktikohet. E shoh që nuk praktikohet, jo vetëm nga të rinj që jemi mësuar ti shpesh ti kritikojmë pse nuk po lexojmë, por nuk po lexojnë as më të vjetrit, nuk po lexojnë as prindërit e tyre. Mendoj që është e domosdoshme, se sa më shumë ta njohësh jetën, ta vështrosh atë në aspektin filozofik, social, emocional, do të thotë ndryshe je i përgatitur për jetë. Ju preferoj të gjitha grave që të provojnë, do thot duke filluar nga një diçka më e lehtë dhe pastaj gradualisht vetvetiu i kërkon edhe ato që janë pak më, që kërkojnë pak më shumë angazhim edhe prej lexuesit. Me pak klubit të leximit, na trego pak që nga 2018 sa ke arrit që po themi të kultivosh ndoshta këtë dëshirën për të lexuar sa më shumë. Tek të rinj, po pse jo ndoshta edhe tek gratë në përgjithësi? Përveç atyre projekteve që i ka klubi ynë, që janë, si të them, tradicionale dhe që i organizojmë për çdo vit, ne për një kohë kemi praktikuar edhe kemi organizuar edhe odën e leximit. Ajo ka qenë një mbledhje e njerëzve, do të thotë kush ka dashur të marrë pjesë, pavarësisht moshës, pavarësisht profesionit, po ne kemi zgjedhur së bashku një libër për brenda muajit, e kemi lexuar të gjithë atë libër, edhe në fund të muajit e kemi caktuar një takim, ku kemi diskutuar për atë libër, kemi diskutuar për personazhet, për temën, për situatat e ndryshme, edhe tash aty kanë marrë pjesë moshat e ndryshme të lexuesve, edhe është shumë interesante ta shohësh të njëjtën ngjarje, të njëjtin konflikt, njëjtët personazhe, se si interpretohen dhe shikohen nga lexues të ndryshëm. Do të thotë aty e sheh që secili lexues jep diçka asaj ngjarje, përveç që merë prej saj. Edhe tash unë sërish aplikova edhe në Ministritë të Kulturës me një projekt të tillë, me dëshirën për ta zgjeruar këtë projekt edhe tek fëmijët e minoriteteve këtu që i kemi në qytet, por fatkeqësisht ky projekt i imi nuk u mbështet. Është e habitshme që Ministria në një kohë të tillë kur do të ishte shumë e dobishme 10 nxënës ose 10 gra ose nëse i kthejmë nga libri do të ishte sukses shumë i madh për ne, por edhe tash aty komisioni nuk është dukur relevante kjo. Megjithatë ne do të provojmë. Unë do të provoj në mënyra tjera, ose edhe vullnetarisht me atë që sa kemi mundësi që ta vazhdojmë punën me aty klubi.
Me çfarë vështirësisht tjera është duke u hasër, do të të mirë bajtja e klubit në përgjithësi? Po, zakonisht nuk është, nuk kemi aq shumë mbështetje, por këto vonesat janë vonesas fillimisht e shpalljes, e thirrjes publike, pastaj vonesa derisa të dalin rezultatet se kush është mbështetur, pastaj derisa të dalin mjetet, ai shkon pothuajse 2/3 të vitit shkojnë edhe të mbetet një treta e vitit për me i realizu projektet. Jam e bindur, unë po flas për këtë përvojë që kam në klub, edhe për atë se si unë i shoh këto organizime, mendoj që sikur ti kishim mjetet qysh në fillim të vitit, jam e bindur që 50% këto aktivitete do të ishin shumë të më të mira dhe shumë më të suksesshme. Sepse nuk do ta kishe atë brengën deri në çastin e fundit se a do të mund të asiguroj zërimin, pa i pas të hollat, a do të më japin këta, do të më japin ata, do të mujë tire t'i akomodoj mysafirët e kështu me radhë. Do në thotë, të gjitha këto e zbehin atë punën tonë, atë angazhimin. Me gjithat, unë do të vazhdoj kështu të punoj, sepse këtë punë e bëj me shumë kënaqësi, do në thotë angazhimin në klubë. Qenurit në pozit dhe të qenurit grua njëkosisht din të paragjykohet shumë nga gjinia e kundërt. Juve jeni ndjerë do njëherë keq pikrisht për këtë? Po nuk do të thoja, nuk e di çfarë thuhet kur nuk janë njerëzit përballë meje, nuk më intereson ajo, po spaku jam prit mirë, edhe nuk kanë hezituar edhe shumë kolegë të këtu brenda qytetit apo edhe jashtë qytetit që më kanë përgëzuar për punën që e bëj, për angazhimin, për aktivitetet që njerëzit të cilët më besojnë dhe ofrohen, bashkunojnë dhe kështu që mendoj që ja kanë dalë me sukses, po edhe të tjerët ka shumë që më kanë vlerësuar punën. Mirë shumë. Më intereson të di edhe mendimin tuaj për teknologjinë, cila është ka marrë një vrull të jashtëzakonshëm, edhe kjo ndoshta e ka penalizuar pak a shumë edhe të lexuarit. Një masë e madhe qëndrojnë jashtëzakonisht shumë nëpër telefonat e tyre të mençur dhe në farë forme libri po e humbat peshën që ka. Po, me gjithat, unë mendoj që përveç teknologjisë në radhë parë familja e bartat përgjegjësinë, nëse fëmijët tanë ose në përgjegjësi edhe adoleshentët tanë nuk janë të orientuar sa duhet ka libri, sepse në një familje ku janë kultivuar më herët ato vlerat e mirëfillta, unë e shoh që nuk mund të teknologjia të humbë rrugën atyre fëmijëve. Mirë po është e dhimbshme pse prindrit spaku fillimisht ata e kanë humbur rrugën, pastaj po fëmijët e kanë tani këtë teknologjinë si një përmbushje të asaj mungesës të vëmendjes që e kanë nga prindrit. Prindrit po ju ofrojnë fëmijëve ndoshta pushime të shtrenjta, ndoshta veshmbathje të shtrenjta, dalje, udhëtime të shtrejta, por nuk po i ushqej me ato që duhet të ushqehet një fëmijë për të dalë nga ai një i rritur që është i përgatitur dhe që do të ketë vlera, një intelektual i mirëfillt. Prandaj edhe po kemi aq shumë njerëz me diploma, po kemi aq pak intelektual. Në veçanti do të theksoja që kemi shumë gratë shkolluara dhe kemi shumë pak intelektuale. Kjo do të thotë, këtu është më tepër roli i familjes se sa i teknologjisë. Unë mund të them që në shtëpinë time nuk përcillen këto emisionet televizive, këto humoret apo këto çka janë do seriale që i përcjellshin të gjithë, diçka si humor, diçka si banalitet, jo që unë i kam ndalu fëmijët e mi ta shohim.
por në atë mënyrë ata janë formuar që nuk ju bëjnë përshtypje, në thotë emisione të tilla ose TikTok ose Instagrami, përkundrazi e kanë shfrytzuar teknologjinë në mënyrën më të mirë të mundshme. Kanë marrë aq shumë informacione sa nganjëherë unë, edhe pse kam lexuar tërë jetën time, nganjëherë ndihem që kam pak informacion krahasim me ato që ata i kanë i dinë. Nuk mund t'ja lëm falin teknologjisë, familja duhet ta kryjë misionin e saj si duhet. Më bëri përshtypje një pjesë ku thatë që ka gra shumë të diplomuara, mirë po nuk ka gra intelektuale mjaftueshëm. Po. Si e komentoni? Edhe si e komentoj se unë kam punuar dhe vazhdoj punoj edhe në institucione publike dhe ka pas aty në rrethin tim edhe gra që janë në proces të doktoraturës ose edhe që kanë përfunduar doktoraturën, po ajo që më ka bë përshtypje është që ato vazhdojnë t'i kenë ambicjet edhe kërkesat të njëjta me gratë e tjera që nuk kanë kryer, do thot, një fakultet apo një master apo një doktorat. Unë thjesht e habitem se si një doktoresh është gjendje që gjatë tërë orarit punës të fletë për gjëra, për veshëmbathje të fletë, për recetat ndryshme, po asë një herë të mos prekupohet me një diagnoz, një pacienti që ka qenë diçka pak më i veçantë, të merë dënë thotë me diçka profesionale, ose kur e kam pa qasin që e kanë njerëzit ndaj smurve mendorës, ndaj pjestarve të minoriteteve, të gjitha këtu flasin që një njeri ka marrë një diplomë, por nuk ka arritur të bëhet intelektual. Për deri sa nga rendë, pas këtyre ambicjeve që i kanë të gjithë njerëz, popullata normale. Jemi te minuta e fundit të po, lutem. Po, urrejt jemi gabuar disha këtë. Po, unë kështu e shoh. Mirë, te minuta e fundit të bisedës, gjithsesi do doja një mesazh pikërisht për gratë në këto nga ana juaj. Po, do t'ju thoja grave që më të ofrojnë sa më shumë dashuri fëmijëve dhe jo gjëra që kushtojnë, po t'ju ofrojnë gjëra që nuk kanë. Të në thotë dashurinë, sigurinë, mbështetjen fëmijëve, ndërsa për ta bërë vetën të aftë që të ofrojë sa më shumë dashuri, le të lexojnë, le ta njohin botën, edhe atë që ka kaluar që kur nuk kemi qenë ne prezent, le ta njohin dhe ta shohin atë nga syri i njerëzve që kanë arritur ta ndryshojnë botën. Ishte shumë knaci, Zoja Zarife, që të pata në studio, faleminderit shumë, ishte knaci që ju njofta, e për shpresoj që ju kemi edhe ndonjëherë tjetër këtu në studio. Ju faleminderoj juve për ftesën, ju kërkoj falje që nuk pata mundësi të vi, po besoj se edhe kjo ishte mirë e realizuar. Ishte knaci që ju patëm këtu, faleminderit shumë.